Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Të nderuar vlez dhe motra besimtar, spari selamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu. Ju përshëndesim me përshëndetjet më të mira, më të përzemërt dhe të sinqerta. Paqja dhe mëshira Allah xhaleshanu qoftë mbi të gjithë ju edhe ne. Është mirësi e Zotit madhruar që na dha edhe një herë mundësinë të bashkëbisedojmë, të ligjërojmë me vëllezërit dhe motrat tonë besimtar nga Radioja Islame e Zurihut Zvicër. Falenderoj Allahun e madhruar që na lehtësoi edhe një herë të kemi mundësinë të bashkëbisedojmë dhe të komunikojmë me ju, por edhe me të tjerë. Ju falenderoj. Së pari, dëshiroj të them që bisedat në vazhdim, ligjëratat në vazhdim, inshallah, kanë të bëjnë me një tematik e cila është ajo e kaluara e ligjëratave që kanë vijuar më përpara. Kanë të bëjnë me individin dhe familjen. Gjithmonë këto ligjërata në funksion në interpretim dhe në vazhdimësi të ligjëratave të kaluara që kemi marrë përpara. Shpresoj Allah në madhruar që bisedat tona të jenë të dobishme për vetet tona, për ju, por edhe për tjertë në përgjithësi. Për sot, kam zgjedhur një temë e cila është e njohur, por është në pa vëmendje të një pjese të besimtarve, të një pjese të njerëzve. Një temë e cila sa është e ditur, aq është e pa studiuar. Sa është e njohur, aq është e panjohur në detaje. Dhe tema e ligjëratës sotme, mendova ta titulloj Le të falim njëri tjetrin që të kemi harmoni. Tema e faljes ndaj të tjerëve është një temë që është cek dhe përmend në literaturën islame në mas të gjanë. Mirë po, sot dëshirova ta ngushtoj deri tiku çështjen e të falurit njëri tjetrit, duke filluar nga falja në mes bashkëshortëve, pjesëtarëve të familjes, por edhe pak më gjatë. Për arsye sepse në momentin që konsolidohet koncepti i të falurit tjetrit në mes pjesëtarëve të familjes, në mes prindërve me njëri tjetrin, në mes prindërve dhe fëmijëve, por edhe në mes të afërmve, atëherë hidhen disa baza të fuqishme që individi të jetoj në prehje dhe në qetësi në familjen e ti, pastaj edhe ma gjatë. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, Allah i madhruar kur e krijoi njeriun, e ditë më së miri nga se është krijuar dhe pse është krijuar. Njeriu, për nga natyra, është i brisht dhe delikat. Burr apo grua, i madh apo i vogël, i afërt nga gjaku apo dhe i largë. Siç përmend Allahu i madhruar në Kur'an, wa khuliqal insanu dha'ifa, dhe njeriu është krijuar i brisht dhe delikat. Sado që të jenë i përsosur, brishtësia në të sjellurit e tij, në komunikimin e tij, në ndjenjet e tij të brendshme dhe ato çfarë shpalos, është masë e dukshme. Dhe në këtë dobësi, në këtë brishtësi të njeriut, ka urtësi dhe filozofi të pafundme, të cilat shpresojnë Allah në madhruar në i letësoj të i përmendim në momente të tjera. Prandaj, duke qenë se individi është i brisht dhe delikat, herë revoltohet, herë gëzohet dhe herë hidhrohet, herë ngrihet në gradën e melajkeve, herë me veset e tia, bie në gradën afër kafshës, me mlefin, urrëtjen, por edhe me veset tjera nga matlinga. Mirë po, duke qenë se është i kësaj natyre, mashkull apo femër, i vogël apo i madh, vrejmë që këto lloj fenomenesh, këto lloj plagësh dhe këto lloj vesesh, së pari shfaqen brenda familjes. Duke ditë që njeriu në vetvete, sa do i afërt apo i largët, nuk mund të njihet as ta njohin të tjertë,
deri sa me të ndërtosh marrëdhënie pune, kontakte fizike dhe veprime konkrete. Prandaj edhe më të largtit, situatat janë më të favorshme. Ka më pak të lashe me ato me cilë në rallë takosh. A me këto që takosh më shpesh prejtë afrëmve, me këto lindin problematikat në të mëlla. Pse? Sepse sa do i afër apo i largë do jetë individi, njeri u ka të njëjtë në natyrë, që nga krimi Ademit a.s. dhe derin qamet, me disa ndryshimet cilat, dhe më thanë paka shumë janë të njohë. Mirë po, duhet të them këte, që ka nevoj të shijet dhe të njëhet, që këto loj dobësish apo mangësish, të cila shfaqe në marrëdhëniet bashkëshortore, prindër me fëmijë, apo dhe me të afërm, apo dhe me të largë, ka nevoj që neve t'i evitojmë në përmjet tolerancës apo dhe faljes. Në atë familje, ku ka tolerancë, ku ka falje, mes bashkëshortve, apo dhe fëmijëve, në ato vende ku ka mirëkuptim, aty mes harmonia nisë dhe suksesi. Dhe ky rreth nuk është i mjaftueshëm ose është i vetëm tek pjesëtarët e familjes, por duhet të shtrihet shumë më gjatë se sa kaq. Abdullah ibn Mas'udi, një prej shokëve të ngushtë Muhamedit alayhis salam, një ditë duke shkuar në treg i ndodhi një problem i vogël diçka disa para dhe shokët e tij ngritën duart lart në shej hakmarrje ndaj atij që i vogël atij para. Dhe tha, o ju njërz, mos bëni dua kundra ati hajduti. Qyqari ka pas nevoj, ku që disi e ka pas halin, ka pas gazep. Dhe a i nëre durt lartë, Abdullah e thot, o, zoti madhruar, ti e di se qëfar më ndolli mua me atë telash. Në qofë sa i ka qenë nevojtar për atë aparat që më ka vjell, o, zotë, kryaja nevojen, me gjithë se ka barë vepër. E në qofë se ai nuk ka pas nevoj për ato parat që i ka vjellë prej meje, o, zotë i madhruar, let jetë veprimi i ti i fundit që kryen. Pra, ajo dojë veprimit i lekë. Me këtë duhet them që individi kër dëmtohet nga të tjertë, ka nevoj që ti ndjeja ato ti shohi si viktima dhe njërës të varfër. Njërës të ngratë, siç Muhamedi alayhis salam ka pas përmend duke thënë ndaj kurajshitëve, o Zot fali se nuk din se çfarë bën. O Zot fali, nuk din se çfarë bën. Në betejën e Uhudit ato e godisnin me shpata dhe ai nrinte durt lart duke thënë, o Zot fale popullin tim se ato kanë qenë pjesë e Muhamedi alayhis salam. Kan ardhur për ta vrarë sepse individi kur bën veprime të tilla nuk din se çfarë bën. Prandaj, neve kemi nevoj të falim. Ti mshirojmë të tjertë sepse e kanë humbë ullën, e kanë humbë logjikën dhe intelektin. Si që është rasti, i dikujt që e kishtë mbush kupën me zulumë dhe padrejtësi, e Ibrahimi a.s. në rendë durë lartë dhe thotë, o, Zotë i madhruar, filani e kanë mbush kupën me padrejtësi të veta. O, Zotë, fshihen nga faqja e dhëut sepse është i pameritueshëm për domethënë për falje. Allah i madhruar ja pranon duan atij e Ibrahim alayhis salam sërish me një person të dytë bën të njëjtën dua. Allah i madhruar thot, o Ibrahim, sakrifiko tanbir Ismailin. Thot, o Zot i madhruar, ai është i imir, djali im, po mdhim se të sakrificën ai ti. Thot, o Ibrahim, siç është i yti Ismaili, edhe i zullumë qarë që e kam bu shkupën i imi është. Nuk është i yti, pra gjithë janë kryesat e mija. Dhe si rilluj, dyshroj të faljate. Nderuar vlezër dhe motra besimtar, falja e të dobdve, të brishtve dhe atyre që e kam bu shkupën, është virtut i besimtarit. Pra edhe Allah i madhruar, kur përmend cilësit e të devotshëm me njerëzve të mëlej, me besim të fuqishëm, përmend duke thënë,
وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. E njerëzit e mirë dhe të mlej, kur në rrugë takojnë njerëz të paditur, i përshëndesin selam. Selam do të thot, me gjithë padrejtësit që më ke ba, unë dhe më thanë ta toleroj. Me këto, kam parasysh një falje e cila vjen nga bindja, jo nga pamundësia për të marrë hak. Sepse dikush, falë ka raste nga pamundësia për të hakmarë. Pra ne edhe i zotni, në hadith Muhammed Sallam përmend dhe thot, i fort nuk është ai cili ka fuqi, po ai cili kur ka mundësi të marri hak, pra ka potencial, toleron dhe falë. Pra ndaj, neve kemi nevoj që na dhimsen të tjertë për gjendin në cilën kara, duke fillu nga të afërmit, nga bashkëshortet, nga fëmijët, por edhe ma gjanë. Pra ndaj, në ruar vlezër modelin dhe shembullin më të mirë, ne kemi në përvojat profetike duke filluar nga Jakubi a.s. i cili me gjithë shpirtin e madh, me gjithë ato sprova që kaloi, të bijve u thot, o bijtemi, jini të falur me gjithë krimin që keni bën ndaj vllajt tuaj Jusufit që hodhi në posë. Kjo të regon që një prind, një jafër, një individ i cili ka zemër të madhe, ka tolerancë dhe mirëkuptim, kur nuk e shput uzdajin shpresën e madhe prej Allahut madhruar që ato kanë për të ulzu. Prandaj dhe preferohet dhe kërkohet që një individ sa do i përsosur të jetë mrenda familjes, apo edhe jashtë saj, të mos i ngrihet hunda për pjetë, pra të mos jetë fudull dhe me një madhë, sepse përfundimi i ti ose mbyllja jetës ti nuk ka garanci, si që edhe nuk ka garanci për të liqt që do të vazhdoj në ligësirë të tëre. Ndoshta, Allah i madhruar donë që ato të ullëzohen. Prandaj, të nderuar vëzër dhe motër besimtar, neve kemi nevoj që si bashkëshort dhe bashkëshorte, kemi nevoj si prinder, por edhe si të afër, të dim që synojmë të ruajmë harmoninë, qetësinë dhe prehin në familje. Dhe ai i cili nuk toleron brenda familjes, dëmet dhe pasojat e tij janë jashtëzakonisht të mëdha. Sa raste ka në Zvicër, po edhe në Gjermani, po edhe jashtë, po edhe në vendet tona në Shqipëri, në Kosovë dhe Maqedoni, që për një fjalë goje, për një mosdurim, është shkatërruar dhe rënë një familje e tij. Kjo për shkak sepse individët nuk janë të formuar aq sa duhet. Prandaj, kemi nevojë që gjithmonë të vëmë objektiv synim tonin që edukimi, rritja dhe mbarvajtja e familjeve tona, i fëmijëve tanë, të jetë mbi çdo gjë, të jetë qëllimi, të jetë objektivi dhe themeli çdo pune. Dhe për hir të këtij objektivi, neve të tej kalojmë, të tolerojmë veprimet e bashkëshorteve tona, po edhe arasil thas ato, do më thanë, gabimet dhe nëzitimet tona. Tregohet në një rast që dikush ka ardhur tek Omeri, khalifi i drejtë dhe i ashpër, për t'u ankuar për bashkëshorten e tij, dhe pas derës e ka ndëgjuar Omerin të debatonte me bashkëshorten e tij. Dhe ka marrë dhe është kthyer në rruga për t'u kthyer në shtëpi ky person. Dhe Omeri, më pasi e ndëgjon, kthehet dhe i thot, o filani, çfarë kërkon tek dera ime? A i thot, erda të ankohen për bashkëshortën time, sepse ajo, me mua ka fjalë vetëm të ashpra, të randa i ka fjalë. Po me që të pash ty që hesht e kur bashkëshortja ju të flisë të Omer, u ktheva se e pash që nuk ka do bimbi seda ime. Omeri i tha, o filan, vërtet që bashkëshortja ime, është ajo që më shërben, është ajo që më jep qetësi dhe prehje, ajo që edukon fëmijët e mi, dhënë për hir të këtij shërbimi të saj, për hir të kësaj sakrificës të saj, unë e toleroj dhe e mirëkuptoj atë. Pra me gjithë ashpërsinë e tij, me gjithë vendosmërinë dhe drejtsinë e tij, në marrëdhënie bashkëshortore, ai arrin të kuptojë dhe të ndjejë që falja dhe toleranca është pjesë e detyrueshme e ftesës islame. Prandaj,
Neve kemi nevoj që të mos i nxitojmë punët, por, si që kam thanë të menqërit, hidrimin e mëngjesit të lamë për në darkë. Dhe aty të darkës, të lamë në mëngjes ndaj fëmijëve tanë, ndaj bashkëshorteve tona, por edhe ma gjanë se kaqë. Për arsye, sepse mbrojtja e interesave madhore të familjes është shumë ma prioritare, shumë ma nevojshme dhe domosdoshme, se sa një nxitim i momentit. Ibn Tejmije, një prej dietarëve dhe eulijave të mëdhej, e ka përmend më smiri, më të mençurin dhe më ditur, kur ka thënë, nuk është më i ditur dhe më i mençuri ai i cili një hajrë nga sherrin, pra ta dalloj se cila është pozitive negative, por kundrazi, në i menqurin në ta, është ai i cili nga dy damet, zgjell damin më të vogël, kur nuk ka nga t'ja mbaj, e nga dy dobit, zgjell dobin më të madhë. Pra ndaj edhe në situatet e sotme, në veçantinë e përëndim, kur individi po tronditet nga vala e materializmit, kur familia po goditet nga vështirësit ekonomike, nga problemet sociale, po dhe nga problemet shpirtërore dhe morale, neve keni nevoj si bashkëshort dhe si prindër, si të afrëm dhe krye familjar, si besimtar musliman dhe muslimane, para së gjithasht të vem, para syve ton në qendër të vëmendjes, mbrojtjen e një familje islame. Pra, të mos shembim ato që i kemi ndërtu me vite dhe me vite. Pra arsye, sepse ka raste që për një plesht djegim një organin, si që kanë thanë të urtit, për një plesht vogël, i gjithë djori një organ një digjet. Pra, gjithë familja mërë vlak. Dhe ftesa së pari është për bashkëshorte, sepse ato janë amanetqar, janë kujdestar para Allahut madhruar për bashkëshorte të veta, për fëmijët e ti e tyre, por edhe për të afërmit që i kanë në kujdes. Për arsye, sepse natyra e bashkëshortit është pak më, dhe më thanë, më e kthill, është më e lidhur. Natyra e bashkëshortit është që të jetë më i pjekur dhe më i qetë. Ndërsa e bashkëshortes, e cila është krijuar me urtësinë e Zotit, dhe ajo nuk është fajtore për ata asnjëherë, është se është natyrë e brishë. Është natyrë që luhatet, është natyrë emocionale dhe emocionet e bashkëshortës në njëherë mund qojnë deri në shkatërimin e familjes. Prandaj dhe ftesa e dytë është për motrat tona besimtare, për nanat tona, për femrat muslimane të cilat dëshirojnë dhe punojnë për një familje të shëndoshme. E në qofë se dëshirojnë atë sukses dhe atë mirësi, ajo është rruga vetme që bashkëshortët t'i konsiderojnë si pjesë të zgjidhjes dhe jo t'i konsiderojnë si pjesë dytësore e familjes. Pra ndaj, ma rëndësishme të nderuar vëllezër, është që neve të kemi tolerancë dhe mirëkuptim. Të kemi falje, atëherë kur kemi mundësi të marrim hak. Në një prej vargjeve të një ilahije cila është me shumë kuptim, kënuar nga Adem Ramadani, përmend dhe thotë se ashtu Zoti i ka krijuar. Se ashtu, Zoti i ka kriju pra femrët, gratë. Nuk është problemi i tyre, nuk është mangësia të kata. Urësia është vetëm Allahut madhruar, që i krijoj ato me dhuntineve, me mirësinë e ti, që ndoshta bashkëshorë të ti sprovoj. Sa është ku durimi i tyre, ku është durimi i tyre dhe pse është durimi i tyre. Sepse një individ, një krye familjarë, është shumë e thjeshtë të pretendoj që është besimtar, por është shumë e vështirë ta vërtetoj dhe ta argumentoj tek vetvetja ti se sa besimtar është ai. Siç përmend Allahu i madhruar në Kur'an, e hasiben nasu an yutraku an yakulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatana alladhina min qablikum fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaku wa la ya'lamanna alkadhibin. A menduan njerëzit me gojë të thonë që jemi vërtet besimtar dhe të mos provohen? Pa tjetër që do t'i sprovojnë që ato ta marrin vesh në vetë vetet e tyre së sa besimtar janë. Jo thjesht të pretendosh, po dhe ta vërtetosh, ta argumentosh me vepra, se sa duron ti, sa mundesh me arrit, që në përmjet këti durimi
të arrish, të lartësosh edhe shpirtërisht. Tamam si puna një copë ari apo diçka tjetër diamanti që po nuk u fut në zjarr, po nuk u sprovu, nuk njihet sa vlerë ka. Edhe bashkëshorti, veçanti krye familjar, në qovë se nuk sprovohet. Me sprova nga matë nyshmet, si mund të njihet se sa besimtar është ai. Dhe një nër sprovat, në përmjet cileve ka mundësi të fitoj knatësinë e Zotit. Në përmjet urtësisë ti, është që krijimin e Zotit e lëshanë. Pra, bashkëshorte në ka kriju në një mënyrë të tilë, ta konsideroj si një pjesë të mirësisë dhe një pjesë të damit dhe të problemit. Pra ndaj, kemi nevoj që gjithë bashkën ta ndjejmë që krijimi Zotit është urtësia madhe. Pra, bashkëshortet nuk e kanë problemin tek ato, për është urtësia dhe mirësia ti që i gatoj ashtu, i sodhi ashtu, si që i lamangut bashkëshortët në edukimin e fëmijëve. Prandaj, dhe Allah i madhruar, kur e krijoj bashkëshortën, apo femrën, e krijoj të dej dhe të aftë, të menazhoj dhe të edukoj, të duroj dhe të sakrifikoj shumë ma te për sa bashkëshortë. Prandaj, më e mira, më e dobishmja dhe më e vlefshmja, është që neve si bashkëshortë, po dhe bashkëshortët tona, motrat tona besimtare, të jenë gjithashtu në të njëjtin nivel të standardit, me ne që krahas nesh të arrijmë në një të përbashkët dhe në harmoni të plotë, me ne të arrijmë që të japin një model sa më të mirë. Le të lanë nxitimin, le të shpejtojnë po pa nxitu. Pastaj, të mos kenë mundësi që të kërkojnë ndjesë, sepse jo rallë ka qëllu edhe këtu, në Zvicër, që për çështje tepër të vogla, tepër, domethënë bajate, të vinë bashkëshortet gratë dhe të kërkojnë ndjesë, na kanë ndonë ndasia, probleme dhe telashe. Pra të mos bahen vetë ato shkaktare me kokëforcinë e tyre. Me nxitimin e tyre që të vinë deri në shkatërrimin dhe rrënimin e familjes. Më i mençur nga gjithë është ai që prej dy dobive zgjidh më të mirën, më të madhen, ndërsa prej dy dëmeve arrin të zgjidhin atë që është më i vogël. Lusim Allah në madhruar që neve të na japin marrësi dhe mirësi, në japin sukses, të na i kthjelloj mendjet tona, për arsye sepse gjithmon i urti dhe i menquri nuk vren tek mjetet me cilat realizohen qëllime, absolutisht jo, por gjithmon vren tek objektivat dhe synimet që synon, në përmjet ndërtimit familjes, në përmjet familjes, dhe besoj cili do e di që qëllimi themelor i martesës, por dhe i vazhdimësisë saj, është që të ndërtoj një familje, një breznit të kthjellë, të mençur dhe të fortë, të denjë, që emrin t'ja përcjellin, dhe më thanë, brez mas brezi. Dhe dëshiroj që bisedin ti me të mbyllë, me një rast që, po në bisedin dhe një dashamirë si juni, këtu në Zvicër dikush, ka pas shumë para, dhe në fund thot, ngella pa u martu dhe nuk kam kujtja la. Më humbi emri, më humbi edhe vula bashkë me emri. Ne kemi thënë Shkodër të humbi vula. Të humbi vula dhe më thënë kursi e kurkushi. Pra imaginoni, derdhë vite dhe vite mund, me gjithat pasuri, dhe nuk ka kusht të trashegoj as pasurin, as edhe emri. Në mënyrë që neve të na trashegojnë emrin tonë, traditën tonë, pasurin tonë, mirësin tonë, neve kemi nevoj që fmi tanë, dhe më thanë, t'i mbajmë sa ma afer tjetër mundë. Lusim Allah në madhruar që ne përmjet kësaj tolerancë dhe falje të kryojmë harmoni dhe mirësi me vete tonë. Lusim Allah në madhruar në japin bereqet dhe mirësi në atë qëfar në ka dhanë. Lusim Zotin që të sot me në tonë, në bajnë matë mirë se të kaluarën tonë. E të ardhë me në tonë, në bajnë matë mirë se sa të sot me në tonë. Ju falinderit, selamu alikum, rahmetullahi, ta'ala, barakatuh.